Minutat e fundit e emisionit, do ja dedikojmë jetës dhe veprimtarisë zotri Alem Mehmetit, ai është autor i 7 veprave, njëherë është edhe aktivist e veprimtari shumë çështjeve që lidhen me çështjen kombëtare, kështu që në këto minuta të mbetur do të mundohemi që të kalojmë nëpër etapa të ndryshme që ka kaluar zoti Mehmeti gjatë jetës së tij. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit edhe për ju që jeni kujdes në ftuar këtë emision tuaj. Është naci. Flasim për atë çfarë ju keni bërë gjatë gjithë jetës së juaj, pra ju keni një jetë kushtuar veprimtarisë së çështjes kombëtare, e cila ka nisur qysh në vitet studentore apo jo? Po. Po shiko, ajo ka fillu aktiviteti edhe pak më herët, më kam qenë nxënës i shkollës mes me ekonomike në Ferizaj. Kam qenë nxënës, po, solisto, s'po tham. Po, edhe atëherë, si i ri, si nxënës i mirë, edhe jam marrë me aktivitete të rinisë shkollore. Po gradualisht, kur kom kalu në fakultet në Prishtinë, në studime, në fakultetin ekonomik, edhe gjatë asaj kohë kom kontaktu me njerëz të gjitha viseve tjera, student, kolegë që kanë qenë të panjohtun për mua, për që kanë dëshmu me aktivitete, me ju bashkangjit, me ju afru, me bashkëpunu, me ta për çështje kombëtare. Se ne edhe si nxënës kemi pas shumë padrejtësi të mëdha në atë kohë, edhe si student, po, duke kontaktua, duke lexuar literaturë me frym kombëtare, tem edhe pak të i takojmë asaj rinie që revolucionore, sistemi ka qenë atë e ti, lidhjet, edhe jam kam fillu, kam kontaktu, kam bisedu, kemi me disa shokë, qëto të që janë të njohëtun edhe si veprimtar, atëherë ka qenë idol për ne, zoti Adem Democi, ndjeri. Pastaj bashkëpunëtor të ti, student që ishin, e ishin trashëguat traditën e ti, me aktivitete politike, kombëtare, po që ne nuk e dinim, asë unë, asë ti, ku ata, se kush janë, si njohëtun, po me emë, për shumë si Osman Dumoshi, Skënder Kastrati, ta vllaznit në Vosella e tjera, që në atë kohë ishin të ma të organizum, ma të formum, edhe kështu filloj aktiviteti bashkëpunimim që nuk duhet të rrim si studenta, duar kryç, duhet të punojnë, të angazhohemi, se çështja kombëtare shumë e rëndësi. Në ato vitet, 68-ta, kishte fillu dhe aktiviteti ndrimeve, ndryshimeve kushtetuse. Do të tëtë flitë edhe për një pozitë matë mirë të Kosovës, ajo ishte një krahin atëre, që ne nuk pajtoshim. Dhe kështu, gradualisht, lindje edhe ideja që të një ditë të organizohen demonstratat në Prishtinë. Ne, si student, një grupë këshëm fillu e maronin e punës. Unë personalisht isha në mua inkuadrova në shkollën mes me ekonomike, si më simulans, po kontaktet i kisha në Prishtinën edhe shokë tjerë, dhe detyra ime ishte prej atë kolegve që të punojnë shkollë ekonomike, po që të mirëm edhe me masovizimin e të erinis edhe të qytetarë, të studente, në angazhimin për çështjet e pozitës së Kosovës. Dhe kështu, unë në 27 nëndor, në Ferizaj isha, po dhe më marrë dhe tyre obligimi prej Prishtinës, organizatorit që më vonë i ditë që që edhe unë të angazhohem, personalisht jam angazhu une me detyrë të tyre që të bëj referatin që do të nëlizohet në demonstrata në Ferizaj. Ato demonstrata janë mbajt me 27 nëndorë të vitit 1968. Unë e kam kryo obligimin, sepse isha edhe arsimtar i daktilografisë, kështu që kisha kabinetin, i kisha makinat, edhe kisha një auri për shkrimte me makinë të referatit, edhe normalisht që janë vjedha të aktiviteteve politike e çështjes së Kosovës, e formulova një referat në 2-3 faqe. Detyre ime nuk ka qenë me morë pjesë në demonstrata, me porosi, po mi edhe një bashkëpunëtorit. Me dërgu referatit. Ismet Ramadani, që ishte edhe NIP.
me lexu. Jenë majtë demonstratat, është lexu referati, nuk ka marrë pjesë, me gjitha te, mas fitimeve, mas demonstratave, në Ferizaj, ku do u krye ajo aktivitet, dhe normalisht, u Burgosa, u para Burgosa, me pretekst se jam organizatori demonstratave, hetimet, kishin krye atë vje, hetus të atëre, të atë shërbimit shtetëror, sigurimit shtetëror, të asaj kohë e udba, që i thonin, edhe normal, gjatë hetimeve u dëshmu e pranjova se jam aj që i kom bon këtë vepër, edhe plos vepra tjera, dhe nësë me gjatë pas 4 muve, unë u dole në, me këtë dy kolegë tjerë, si organizator në gjykatë, në seancë gjyqësore, edhe unë u dënova me 12 muaj borgë, e ata shokët e mi ishin studenta, unë e si arsimtar. Nëse me banë me e përmend, ka qenë gjykatës Indjeri Tadej Rodiqi, që da atë ku edhe sot e kur nuk arrym se ka qenë i kontarisht në formë, edhe nga ka dënu sa ma pak. E mund ka thonë që ti jeni me veje për barabarë, po ti si arsimtar i ki dy mujë ma tepër, edhe unë e ta shfalim deri gjykatës për i baj, edhe unë dy mujë për hirë të autoritetit. Kështu ka qenë ajo, masën e jam i liru, po pjesën e dënimit të edhe sa mujë më kanë metë, pastaj i kom bajtë, i kom vujtë, si me thonë, në burgun e njohë të Jugoslavë, famë keshë, atëherë i kam thonë edhe Alcatrazi i Jugoslavisë, kam shumë në gollë e tokë. Kam bajtë pjesën timit, dënimit, nuk mujë me folë, se këtë ota, ta është nëse këthemi shtu, masë një ramis politikës Rankovicit, që ishte dënkretori Titos atëherë, që u dënu si anëmikit i Titos, i sistemi të Jugoslavë, edhe si ka përdur forësën, në si të bëzë, edhe ndaj shqiptarëve, edhe, po më mendoj, masa sa i rami u ishte liberalizu dhe politika e burgjeve, si të mos e gollë e tukë, kënëse ishte në kratësi. Kështu e kom vujtë atë dënimin aty. Po me qëratë, kjo nuk ju ndalja, po ju keni vazhdu edhe pas lirimit? Po, pas taj, pas lirimit, unë kam qenë shniestër të sigurimi shtetëndorë, të udbës i Jugoslave, nuk kam mund të punoj në arsim, më kanë largru prej arsimit, kur kanë kuptu se unë po punoj, prej shkollës ekonomike në Ferizaje, në Prishtine, pastaj unë një ko, ato vite deri në vitet e 90, kam punu në profesionin tim, si ekonomist, jam ekonomist i diplomuar, në qashtje profesionale, po gjithmonë kam qenë i përndjekun e i largun prej një punë, në shkon vend punë tjetër, deri në 90-at. 90-at kur ka ra sistemi socialist, edhe filloj demokracia, po me gjitha të të ne edhe me demokraci, politika me Milosevićone e supremoj autonomin e Kosovës, edhe unë pastaj si i Burgosën, politika aktivist e tjera, më kanë angazhue, më kanë zxedhë në Ferizaj, në vitin 1991 si sekretari Degës së LDK-së. Atëherë ka qenë lidha demokratike e Kosovës, ajo që e kanë bartë politiken e shqiptarë edhe të Kosovës, si në aspektin politike edhe në gjitha porët e jetës, si dhe mi bo një sistem paralel. Ndërko, mu kanë zxedhë si kryetari qeverisë komunale paralele, që atë funksion e kam kryu deri në vitin 1999. Kam qenë i përndjekun, i arrestu, po me gjithate, mu kanë kërsnu se do të Burgosin e se vazhdoj me pushtet paralel. LDK-n e pranonin si parti politike, po të thoshin pushtet paralel s'ka, po na jemi pushteti. Mos vepra, me gjithate unë e kam vepru. Në atë kohë kemi organizu sistemin e arsimit, sistemin e financimit, sportin, kulturën, kështu që të gjitha këto kanë qenë në ombrellën e qeverisë komunale atëhershme, që ka qenë të kemë kam vepru derin të ato fund të luftës
që dulë s'kene dhe ushtria që imtare Kosovës, pas të imen, atën ato kanë shku rrërat, që shkanë shku dhe ushtiru Kosovë. Mas njërimit Kosovës, une, na, nuk dhe që shisha ignashe me politiken, aty në emërëndshme, atëherë që u bënd të enlit, dhe kryen të tjerat, edhe u tërhoqa isha u zgjodha drejtari një fabrike, në dërmore shoshlore në Ferizaj, fabrike e Bukës, një tri vite kam punu, pastaj aktiviteti ka profesional ka vazhdu, kam punu në shilin gjysor të Kosovës, si auditorin brendshëm. Po me politika aty ndave rrugët. Po, u do, dhe kam punu, e tash kam vazhdu deri në pension. Po. Po, mas pensionimit, dhe para pensionimit, unë e morë me aktivitete edhe shkrimi publike, jo letrare, mos ju them se letrasi jo, po, kam botu një vargë monografish. Prej monografi një parë që kam bo, jo, kujtim, ajo ka qenë kujtime nga Burgu. Në fejtë, se une nuk e e thash, po në të vitin 1981, me demonstratat e të të nishës, nga studentët organizuar dhe masa qytetare, une kam qenë izolu. Me pretekst se jam organizator demonstratat 68-ës edhe muj me pas gisht në organizimin, si me përhoje tjera, kam qenë 2 muj në izolim, në Burgun e Ferizajt edhe të Lipjanit. Masa asaj e thasht të aktivitet tjera, po kjo ka se thasht me kohë, në atë rënditjen, edhe unë e kom fillu me më muarë në shkrimi. E kom shkru librin e parë, kujtimit mëgta, për kujtimit dy mujorët që kam qenë në Lipjan edhe në Gollje Tokë. E pastaj, qash me Lipjan, familja e ka bo një monografi, e kam vizitu Burgun e Lipjanit, me lejene drejtorit Burgun, ku kam qenë, edhe e kam vizitu në 2010, me shoqata e të burosër politika, organizu me vizitu e Gollje Tokën. Shtu që kam qenë edhe në atë vend, masë shumë viteve, me kërtohet me një mision krejt tjetër, me një gjendë dhe shpirtrore krejt tjetër. Me gjithë dhe prap janë këtë ajo në këtëm e vizitu, me dhe më kam e si dëshmi. Me pup, libri po ajka qenë, pas taj një varë monografish, i kam dërshkrim, që se këto edhe dy punimesh, një e kam kujtimin nga Burgu, kjo bajë qanë, Gollje Tokë, për Gollje Tokën, përse kam botu, po janë të pregadit me redaktusin, edhe e kam një libri në pak ma, ta është për fond, të baj fondit, për kjo libri gjendja ndërmore shoshrore para privatizimit edhe mas privatizimit. Kjo është shpejt, deri fund vitit, besoj del nga shtypi, shu që une aktivitetin politik e komunion, po aktivitetin të me publik, të shkrimive publike, vazhdoj edhe në kom, dërnë në projekt, ashtë të mëjën tjera, besaj që do të të mlejon kuha jetëta. Ju sa po keni mbushur 77 vite, dhe për 77 vjetorin keni marrë edhe gjithashtu një dhuratë të vlefshme, pra si që është një dokumentar, të cilin mundin me sigurime e po, është dikon që kanë mundësi dhe më detajrë, sepse sigurisht e emisioni unë, po na e limiton shumë detajet. Shiko, tash me rastin 77 vjetorit, vendasit e mi, të është të fshatit Talinot, si Erlime, unë jam një lindur në komunë të Ferizajt, e kanë para po, e këshim para po që me majtë një ceremoni publike, ështu rrëth vetë jetës e veprëstime, gjatë kësaj, edhe dërko familja, morën vesh ata me e baket, ceremonimi, një mirjoje për aktivitetin tim e tjera, familja ndërhyni me një dokumentar, jeta dhe vepraime, titulli saj është, titulli dokumentarit është Flamurtar i Demokracis. Flamurtari i Demokracis, edhe është pregadit, njerës që kanë përvojnë, mos të ashtë janë që kanë përnujnë, televizionë e përnujnë, po që kanë përvojnë, është shpallë, është pregadit, këtan ajo me përmbledhë një dokumentarë, se ju e dini dokumentari nuk është ka një ku, edhe duhet se shkortë, ajo dy orë ka bëhë në qizim,
cu e kemi redaktu ta moderator, a regjisert në 50 minuta, se jeta vepra, gjon. Shumë 7 vjetë. Durant e natyra, dokumentarit edhe, se ishin u shpal ajnë në Ferizaj, në datën e ditëlindjes time, në praninë e publiku të mbi gjitha shamire, është një program shumë ka qenë, të soj vit, edhe ka është prit mirë, edhe pej shatit më kanë dërzu 1.000 euro për kontributin tim shumë vjeqar në aktivitetet komtare. Është, besoj, një ndjenjë shumë e mirë kur të nderohesh. Po, kjo dokumentar është është në YouTube. Është në YouTube, pra. Dhe andaj edhe ata përmenja që ata të cilë duan të di më shumë në aktivitetet edhe... Shtu që une, po të them, jam i njës, organizator, bashkëvendase të fshatit për këtë vlerësim të tim, për këtë milioje, që për mu e ka një do me thane, se po tham të ashtu, shumë kanë thënë hajtë me milioje fshatit. Jo, shumë do me zdoshme besoj edhe është një vullnet. Dhe unë jam mirë njohë se shumë që ju patë asot në studio, faleminderit shumë që ishit me ne, sepse kemi kalu dhe minutajën, edhe shëndet edhe të takojme edhe herap të tjera, librat janë në Prag, shtu që do të takojme Prag. Shpresoj se do të takojme. Po, sigurisht. Po, me gjatë e tash fond, falenderoj edhe juve që keni gjithë kohë edhe mirë kuptim, sa do pak Me fol pak për, pa tjetër, është knatësi. Me gjatë edhe kjo është e vleshme, ju falenderit. Falenderit shumë, është e knatësi.